Shkoni para para Krishti, falemderoj të gjithë pjesëmarrësit që keni gjetë kohë dhe mundësi që të merrni pjesë në këtë tryezë të rrëmbullakëve që do të bisedojmë lidhje me luginën e Prishevës. Përshëndes pikëspari kryetarin e komunës Prishevës zotin Agmir Mustafa, përshëndes kryetarin e kuvendit komunal të Bujanosit zotin Enes Muslim, deputetin Idajt Hysenin, deputetin Ahmet Isufin, deputetin Njerzi Idrizin, pastaj Raif Qelin nga Lëvizja për bashkim, Orano Gjepin nga Lëvizja LKSH, edhe Ismail Kuteshin nga Lëvizja vetë vendosi, dhe shumë të tjerë cilët ndështë në përmëndësi, gani në zirin të edhe tash me vënesë, një shok, një veprimtar, edhe shumë tjerë që përmëndësi që t'i përmenë gjithë emrat, i falemderojmë shumë për pjesëmarrjen. Dhe përfaqësues të tjerë, të nderuar analist Flamur Hysenin, dhe natyrisht edhe mediat cilat kanë gjetë mundësinë dhe kohë që të marrin pjesë në këtë tryezë. Para prakisht ju falenderojmë që keni gjetë kohë të merrni pjesë, falenderojmë të gjithë ata që do të kontribuojnë në këtë tryezë për gjetjen e mundësive të zgjidhjes së problemit të shqiptarit të Kosovës lindore, posaçërisht në këtë moment mbajtjen e kësaj tryezë na ka shtyr fakti se kanë filluar bisedimet Kosovë-Serbi pa qenë në agjendë Kosova lindore dhe pa pasur përfaqësues nga Luginë. Deklarimet e pushtetarëve serbë se duhet të bisedohet vetëm me Shqipërinë për ndarjen e Kosovës. Deklarimet e vazhdueshme të zyrtarëve serbë se Kosova do të ndahet, por pa qenë në agjendë Prishevë, Bujanosi dhe Medveçë. Neglizhencën e faktorit ndërkombëtar ndaj çështjes së pasqyrës të Kosovës lindore. Takimet ndarës të disa subjekte politike të Kosovës lindore. Diskriminimin e vazhdueshëm dhe ndjekjen e shqiptarëve të Medveçës, Bujanosit dhe Prishevës. Të drejtat e pakicës serbe që gëzojnë në Kosovë, të drejta që askush nuk i gëzon në botë. Mos unitetin e faktorit shqiptar në Kosovë lindore. Pra, besojmë se kjo tryezë dhe aktivitetet tjera që i kemi në plan, më vonë do të jenë edhe një nxitje për të gjithë të tjerë cilët dëshirojnë të ndihmojnë, jo vetëm me fjalë, por edhe konkretisht gjetjen e rrugëve më të mira të mundshme për sot dhe në atë ardhmen për Kosovën lindore. Ju kisha lutë që mundësisht dhe ashtu e kemi edhe në agjendë që fjalimet të jenë sa më konstruktive dhe jenë shumë të gjata. Por për të filluar drejt për drejt, unë dhe të stoja që kryetari komunës Prishevës, në alë të më fani, në fillim ja japë në fjallim përfaqësuesit qoshtë qatës Vatra, zotit Smetafili, që të me pak fjallit në përshkruan gjendjen aktualin në Kosovën lindore. Falendes, përshëndetje të gjithë të pranishme. Populli shqiptar gjithmonë ka zhvilluar lufta të drejta, lufta për ekzistencë e liri, për kundër kësaj, edhe sot gjendet e ndarë dhe i pushtuar me të pa drejtë. Këtë pushtim, këtë ndarje sot është ende duke përjetuar edhe Kosova lindore. Shpresë e madhe për të vendosë drejtësia ishte largimi forca ushtarake policore të Miloševićit nga Kosova dhe liria Kosovës. Ishte një bindje si filloi një epokë re demokracisë, se u hapën dritare të reja për gjithë shqiptarët, por kjo edhe 12 vjet pas nuk u arrit ende, sepse përveç që mbahen të pushtuara shumë territore shqiptare, po tentohet edhe grabitja toka brenda kufive të Kosovës dhe Serbia demokratike në Thojza, edhe pse liria e popullit garantohet me konventa të shumta ndërkombëtare. Këto konventa për popullin shqiptar të Kosovës lindore sikur nuk kanë ekzistuar dhe nuk ekzistojnë. Por të kujtojmë se asnjëherë gjatë historisë që nga Iliria e deri në ditën e sotme, tri komunat, pavarësisht se ranë në pushtetet e huaja, nuk ishin ndarë nga trungu i tyre. Në kohën e Ilirë këto territore ishin brenda shtetit Dardan. Gjatë pushtimit të Romak ta kufi nuk ndryshuan. Në kohën e Bizantit edhe pse u nda perandoria romake në dy pjesë, këto troje nuk psuan ndarje. Pas pushtimit serboslav, sidomos të Stefan Dushanit, pjesa më e madhe toka shqiptare u përfshi brenda kufive të shtetit feudal mesjetar serb me kryeqendër Rashkën. Edhe në kohën e pushtimit turk përsëri këto troje në administrimin e Sanxhakut të Prishtinës ishin pjesë përbërëse e vilajetit Kosovës me kryeqendër Shkupin. Gjithashtu edhe mbretërinë e SKS-s deri në vitin 1929 e deri në vitin 1941, Kosova dhe tri komunat, Prishevë, Bujanovci dhe Medveçë u administruan si pjesë e banovinës së Vardarit me qendrën Shkup. Pra, siç jetë edhe pse të pushtuar me gjakë terror në të gjitha fazat dhe në përpjekje për të zhdukur gjithmonë, shqiptarët e tri komunave ruajtën dhe ishin etninë vet dhe ishin pjesë e Kosovës. Dhe në këtë kohë të ndryshimeve, në këtë kohë të demokracisë, të ekzistimit të shumë konventa botërore dhe evropiane, që garantojnë lirit dhe të drejta njerëzore kombëtare, është drejt e pa tjetërësushme që kjo pjesë e toka shqiptare banuame shqiptarë në çdo periudhë historike,
të jetë pjesë e trunkut të det, pra pjesë e Kosovës. Megjithatë, përkundër kësaj, sot kur po zhvillohen bisedime ndërmjet Republikës Kosovës dhe Serbisë, është një tendencë e Serbisë dihet, por edhe ndërkombëtarëve që është çështja pasgjithur shqiptarëve të Kosovës lindore të mos përmendet fare dhe të mbetet edhe me tutje në Serbi. Shto kësaj edhe mosinteresimin e duhur të faktorit bashkëshqiptar. Nëse kjo ndodh, Serbia shumë shpejt nga këto tri komuna, shumicën e shqiptarëve do t'i largojë, ashtu siç ka ndodhur drejt tash, një pjesë do t'i asimilojë, një pjesë do t'i përvetësojë. Kështu nëse vazhdon, pas një kohe atje do të mbeten shumë pak shqiptar dhe territoret shqiptare edhe një herë në praninë e bashkisë ndërkombëtare në kohët moderne do të rrudhen. Prandaj nuk duhet të hezitojmë e të shukatën institucionet ndërkombëtare, posaçërisht institucionet e Shqipërisë, Kosovës, organet legjitime komunale të Preshevës, Bjanovës dhe Medvegjës, subjektet politike, liderët e Kosovës lindore, veprimtarët e avetarët që të ngrisin zërin e të kërkojmë me ngulm që çështja e shqiptarëve të Kosovës lindore të zgjidhet dhe kjo mendojmë se është e mundshme, por vetëm duhet të punojmë e të jemi të bashkuar të gjithë pa dallim ideologjie, partia apo grupi. Argumentet i kemi, ato janë në anën tonë dhe të pakontestueshme. Si luftrat e parreshtra dhe gjaku ideja shqiptare për këto troje në çdo periudhë historike. Faktet historike se këto troje gjithmonë ka qenë të banuara me shqiptarë. Realitetin e sotshëm se në këto tri komuna shumica e shqiptarëve janë shqiptarë. Referendumin e shqiptarëve të tri komunave të 1 e 2 marsit 1992 për bashkangjitje me Kosovën, luftën e drejtë ushtrisë shqiptare për Preshevë me Medvegjën Bujanos, marrëveshjen e konsulit të shkurtit të vitit 2001, platformën politike të shqiptarëve të Luginisë Preshevës të aprovuar në janar të vitit 2006, vazhdimsinë gjeografike shqiptare me Kosovën, kulturën, gjuhën e njëjtë e tjerë. Aktin final të Helsinkit për drejtat e njerëzit dhe kartën e kombeve të bashkuara për drejtat e popujve e të kombeve. Konventat evropiane e ndërkombëtare për të drejtat e popujve për vetëdijen e tyre. Pra, për të realizuar këto, mendojmë se janë përgjegjës institucionet që u përmendën më lart, por ndryshe populli shqiptar, ashtu siç i ka përballuar zhdukjes dhe asimilimin në këto tri komuna, edhe më tutje do t'i përballojë të gjitha sfidat e kohës dhe nuk do të lejojë që digniteti, gjuha, kultura e vatrat të veta stërgjyshrore të në përkëmbën me qëfar të sakrifice, ashtu si që ka ndodhë dheri mësot. Kjo të rjezë është një fillim, po mendojmë, i kësaj, e në të ardhëm të shikohen mundësit, ndoshtë edhe forma tjera të kërkimit, të realizimit të drejtët të garantura me të gjitha konventa ndërkombëtare, duke mos përjashtuar, për shembull, ndonjë marshet, grevat, protestat e forma tjera demokratike për të realizuar të drejtët tona. Faleminderit. Faleminderit. Ismet, do dojmë pika shkurta që kryetari i komunës Preshevës, zotë Ragun Mustafa, me përshku në gjendin aktuale në Preshevës. Përshëndetje në radhë parë për gjithë pranishmit, përshëndetje për aktivistët, përkatësisht organizatorin, shoqatën Vatra, me Selinë Gjilan, që është për kujdes në këtë drejtim për të nxit një debat i cili është aktual dhe i kohës. Përshëndes patyshim dhe deputetët shumë çmuar të Parlamentit Republikës Kosovës, që janë në këtë tryez të rumbullakët për dëgjuar mënyrë burimore drejt për drejt problemet që atakojnë shqiptarët e Kosovës lindore, përkatësisht Luginës Preshevës. Unë me kënaqësi kam pranuar ftesën që të jem pjesë e këtij debati. Është një moment kohor kur zgjidhjet parciale ashtu si kanë filluar prej viteve 1912 këtej për shqiptarët të bëhen, ndoshta hapi më i qelluar, më i rëndësishëm që ashtu si parcialisht Shqipëria është bërë Shqipëri 1912, 2008 Kosova mori pavarësinë. Tani është një moment kohor kur në sajt të këtyre bisedimeve të fundit që zhvillohen Prishtinë-Beograd të zgjidhet edhe një pjesë parciale e trojeve shqiptare që është Kosova lindore, përkatësisht Lugina Preshevës. Se do zgjidhje Kosova lindore nuk ka asnjë dyshim, edhe më tutje diskriminimet janë një lloj si kanë ja para 11-12 vitesh në Kosovë edhe në Preshevë. Diskriminimi pa parë është në sferën e arsimit, ndërkohë që plot 27 vite nëzënsi shqiptar të teritorit komunës Preshevë, Bojanos e Medvegjë, edhe pse vijojnë mësimi në gjuhën Shqipe, pa tekste mësimore, pa plan programet mirëfillta,
me tekstet përkthyera dhe të bastarduara, ku ndërkohë shpeshherë të vijë dhe të qash momenti që shfleton një tekst, sidomos në të sferën e geografisë, historisë, periudhës shqiptarëve apo të ngjashme. Edhe më tutje qeveria Serbisë, përkatësisht Ministria e Arsimit në Beograd, është e painteresuar për zgjidh këtë problem jetik që nuk janë ndoshta edhe në vendet e më të pashvilluara të botës, edhe në Afrikë, ti pengohet një populli të tërë të arsimohet mirë mirëfill në gjuhën Shqipe. To janë se përket ati shkollimit mundshëm, fillor dhe të mesëm, pa në njohë të drejta shkollimit të lartë në Preshebë, në Semedvegjë, pa në njohë diplomat arritura në Republikën e Kosovës, ku çdo i ri shqiptar me një kureshqe dhe një krenari shumë të madhe studion sot në Prishtinë, në Gjilan, në Mitrovicë, në Prizren, në Gjakov, dhe ndin knatësin më të madhe të dy fisht, do shta me rastin e marjes diplomës, edhe titulli shkencor që ka rrit, por edhe ndërko me titullimin Republikë e Kosovës. Kjo i pengo shumë sërbët. Me gjitha të edhe për kunder problemeve numerike që i sjallë Serbia për të mos u leju punësimin, për të mos i anjo diplomën, shqiptarët e Preshevës, Brenosës dhe Medvegjës të rinjt vazhdojnë të vinë dhe do të vinë për studiuar në qendrat e Republikës Kosovës, sidomos qendrat universitare, që tani nuk janë të pakta, duke inkuadru këto edhe ato private. Në sferën e kulturës, në sferën e sportit, pa dyshim se është një diskriminim i cili nuk lejon për këto 12 vitet e fundit prej mbarimit luftës së ushtrisë lindëtare të Kosovës, mbarimit luftës së ushtrisë lindëtare për Preshevë, Brenosë, Medvegjë, edhe më tutje e kanë të ndaluar, është një mollë ndaluar që organizatat kulturore, organizatat sportive nga Republika Kosovës të shkelin në Preshevë, që është një knasi shumë e madhe atij populli të presë, gjithë ata të cilët janë të interesuar që të zhvillojnë edhe aktivitete kulturore dhe ato sportive dhe për skaj problemeve të numërta që ka Preshevë, po megjithatë në jetë duhet jetohet edhe me kulturën, edhe me sportin, edhe me këngën, edhe me vajin, edhe me gjitha. Në sferën e zhvillimit ekonomik, Serbia aq më tepër është të bë presion do shtadhe të organizma ndërkombëtar, duke i orientuar gjitha ta investitor potencial që vinë nga Evropa në qendra më urbanit Serbisë për të investuar, duke mos orientuar asnjë në Kosovën lindore, me qëllim të krijimit të kushteve shumë të vështira ekonomike për shqiptarët aty, në mënyrë që ata marrin rrugën e dyngjeve, migrimeve dhe shpërnguljeve si që kanë bërë prej shumë vite ose shumë decenje për para. Nëse merret një përqindje e shkallës e papunësisë në Preshevë, është mbi 70% të popullsisë së aftë për punë janë të papunësuar, është pikrisht 5 herë norma më e madhe se që është me statistikat e Republikës Serbisë, e që ajo shpreh diku deri në 15% në mbar territorin e Republikës Serbisë, por në Preshevë është plot 5 herë më e madhe ose 5 herë më shumë e shprehur. Kjo është padyshim me përpjekjet për të shtuar numrin e kushteve të paknaqësisë edhe pasigurinë e shqiptarëve aty me qëllim të orientimit tyre në për vendbanimet të tjera ose në region, si në Kosovë, Shqipëri, madje edhe në vendet e bashkimit evropian. Me rastin e liberalizimit të vizave, kemi një fluks madh të shqiptarve që janë drejtuar në drejtim të Europës përëndimore, duke shfrytzu liberalizimin e vizave, por jo si që mundohen të trajtojnë qeveria serbe ose ministri punëve të brendshme Dačić, se kjo është një kërkim aziri i rrejshëm, por e është i vërtet. Me faktin se që nga viti 2008, kur bënë gjendarmëria serbe një spektakl të madh të arrestimi shqiptarve pa u bazuar në fakt e fare, pa pasur asnjë argument, asnjë arsye, daljen dhe me deklarata pompoze se aktivitetet e burgosjeve do të vazhdojnë. Këto deklarata, as nga ministri brendshëm, as nga prokurori për krime lufte, nuk janë tërhequra, kanë diku që gjithë ishushtarët e ushtrisë qendrore Preshevë, Brenosë, Medvegjë të mos ndihen sigurt dhe tani kanë numër të madh të familjeve të ndara, që ata burra, ata trima që kishin luftuar për
Preshe Bojanoce Medvegj, tani ndodhen të ndarë nga familjet e tyre, pjesa dërmuese e tyre padyshim se kanë kapë rrugën edhe më gjatë drejt metropoleve të Europës. Kujtojmë se gjitha këto trysni, gjitha këto deklarata, gjitha këto sjellje spektakulare të formacioneve ndryshme të ushtrisë serbe, pikrisht gjandarmërisë, shtojnë për çdo ditë pasigurinë e shqiptarëve aty. Kohën e fundit përpjekjet e numërta të resorve të caktuar ministron qeverinë e Serbisë janë që problemin e shqiptarëve të Luginës, Preshevës, problemin e shqiptarëve të Kosovës lindore ta trajtojnë një lloj sikurse problemin e romëve, duke abstrahuar, duke u përpjekur që të jenë si kur dy pakica nacionale të cilat dojnë zgjidhje. Nuk jemi ne pakicë nacionale njëjtë me romët, duke mos dashur asnjëherë që ti nënçmojmë ose ti neglizhojmë kërkesat edhe tyre për një jetë më të mirë. Megjithatë ne jemi shqiptarë autokton aty, pjesë kamosh me e pandar e Kosovës për vite të tëra. Megjithatë këto ndryshime sipas programeve të Çubrilovjeqjeve padyshim se kanë bërë që ndajnë në republika të numërta shqiptarët, trojet shqiptare që në kohën e ish Jugoslavisë. Se shqiptarët duan zgjidhje, pa dyshim se presin, ose ne si politik presim në këto raundin e fundit të bisedimeve që bëhen ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, jo që vetëm Beogradi, që është i interesuar skajshmërisht, mos përmend nës një fjalit saj problemin e shqiptarëve në Kosovën lindore, po gradualisht edhe pjesa negociatore e Republikës Kosovës që bën atje heziton përmend shqiptarët, frikon përmend shqiptarët. Unë kujtoj se edhe kohë shumë të vështira, edhe Kosova dhe ne bashkë kemi përjetuar, nuk duhet në asnjë mënyrë që të heshtet problemi i shqiptarëve në Kosovën lindore. Për këtë është interesuar shumë qeveria në Beograd, për këtë shumë është interesuar kabineti i prezidentit Tadić, që shqiptarët dhe problemi shqiptarëve Luginë Preshevës mbetet i heshtur dhe ai zgjidhet paralelisht me zgjidhjen e problemit romëve atje. Unë kujtoj se është edhe një gabim i madh.